Prokuroria e rrethit gjyqësor Vlorë ka kërkuar dënimin maksimal me 15 vite heqje lirie për shtetasin Arjan Tase, nën akuzën e vrasjes me dashje të ndodhur në muajin e gusht të vitit 2022. Ky shtetas, duke udhëtuar përgjatë bregdetit me një mjet të llojit të skaf, ka aksidentuar për vdekje vogëlushen Joanda Avdiaj. Prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm në Vlorë, në bazë të nenit 378 të kodit penal, ka parashikuar konkluzione përfundimtare në lidhje me procedimin penal numër 918 të vitit 2022 me të pandehur shtetasin Arjan Tase, i akuzuar për veprën penale, vrasje me dashje, parashikuar nga neni 76 i kodit penal. Kjo prokurori kërkon deklarimin fajtor të pandehurit Arjan Tase dhe dënimin e tij me 15 vite burg për veprën penale vrasje me dashje. Në konkluzione përfundimtare, prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë në Vlorë deklaron se provohet se në datën e ngjarjes 2/8/2022 rezulton se i pandehuri Arjan Tase ka qenë në drejtimin e një mjeti lundrues me dy motor dhe pasi ka lënë disa persona në breg të detit në momentin që është nisur për të dalë nga zona, ku noton të shtetasi B.A. me vajzën e ti Joanda Avdiaj, mjeti ka marrë shumë shpejtësi duke shkuar në drejtim të tyre dhe në marrjen e kthesës, motorat e ti kanë kapur vajzën e mitur duke e prerë të gjithë trupin në mes. E mitura, Joanda Avdiaj, ndërroi jetë në momentin e ngjarjes. Në lidhje me të pandehurin, Arjan Tase, nga analizat e akteve të administruara gjatë hetimit, hyrja e vendit të ngjarjes, por dhe pamjet filmike, provohet të ketë konsumuar elementet e veprës penale, vrasje me dashje, parashikuar nga neni 76 i kodit penal në formën e dashjes indirekte. Organi akuzës ka bindjen e plotë se i pandehuri Arjan Tase ka konsumuar elementet e veprës penale, vrasje me dashje, pavarësisht pretendimeve të mbrojtjes në lidhje me kualifikimin e faktit penal si vrasje nga pakujdesia.